Emi në studio së bashku me shefin e policisë kundër krimit të organizuar, zotëri Alek Lokoqi, mirë mëngjesi, mirë se ardhët. Ish shefin, nuk dosh, atë se pak rënë mu doke dhe mu me thonë ish shefin, më shkak se e di që nuk është dhe që letë kjo puna e pensionimit apo jo? Pa im varet që shemer njeri, kur që jemer me relaxi përmbush gjitha objektivat e jetës, edhe duhet me marrë ta si fillim të një periudhe tre. Po, e ke marrë me relax, apo relax, po më duket? Po, e ku marrë, edhe pak më kanë dimu kjo koha e pandemi, se një 2-3 muj me ta në shpesh ka ku izolimit edhe moshës. Kështu që hala nuk për muj me kuptu ka ju më shku në penzion a jo, për menaj që jam ndoj përshemi e kësore, kështu diçka. Ka që vazhdimësi? Për, vazhdimësi, kështu që nuk e ku marrë, hesh drastike, se shqyrë zotit më shprej buk fali shëndetin e kam mirë, mëse jo shëndeti mirë edhe tjerat plëtsohën. Në që shumë dive a det, kam përgaditur edhe një befasi, familia juj, zbashku me Klan Kosovën, si dhe kolegët e juj. Kjo është befasia, fillimisht nuk edhe as e këndshme, po pas taj përfundoj mirë. Jo, Allah, e këndshme, ishtë kësë, kishin mundu asisoj që një sekund nuk më kanë lënë me mendue, më gjithë se jam su mjaftë me punu në stres, mi po këtu kur ishtë qashtja familjare, se me djalin ishtë asë bashku. Po, me Petritin. Edhe më banën pak presion, që më nisë me shkue, a one nuk e pa isha të rrugë, rrugës, me shku bashkë që ato momente, po dikur ma si të përshoj shkoj, se më thëshin duhet me shku, me shmi në shkru një dokument. Lidhje me pranim dërzimin e uniformës e... Detyres e këto. Pajisjes detyres, pajisjeve ndryshme dhe detyres. Dhe unë isa me tonë, më shprej bëk falisht, mas shumë t'im trollave në kamera që ke. E që shumë dive, kur ke po edhe kamerat? Pa i sa do këdo po duhet me konë pak maj kujdes shumë kur po takohet me gazetare me ata, mos me lëshun doj fjallë që mundet me kushtu që pas taj. Që zekunisht elshojmë, kur bohemi nërvat. Kush e ka mendu këtë ide ka që shumë, ka që të keqe, po e shuji se për një me, fillimi ke pak i vrasht, po e shuji kështo, ju ka bu besoj shumë nërvaz. Po pas taj mi të regu në rëthonat, si ka ndodhë krejt kjo befasi, se unë e fillimisht ju pa të thonë, mos me mbo kur farë befasije, se po durë mi shqetë edhe teshtur me kry këtë farë procesi. Po fëmija së bashku sigurisht me stafin e lartë policisë, kanë bisedu edhe kanë pregadit këtë farë scenari, mi thonë, i cilim. Une, ende nuk po muj me kuptu, që shkan mujt aqë mirë me pregadit, që mos me mlon asë një moment mu me dyshu që është të ndodhë diqka. Në shtapë se kanë eksperiencë dhe pregadisën shumë shpesh, për pasi familja juj. Une të mendojë se janë, është familje për pasive, po. Po, pëse si po atë dokumentet me vete, nuk besoj që të ndodhë, si do mos juve. Jo, kur ku më ra me fjetë në ora 3, ta shtë punë të regojnë, ma vonë. Kjo në shku mi ka njerë lehen e vëzitjes, lehen e njoftimit edhe ID kartën e policisë cilë nga ditë kisha me dërzue. Edhe ta shtë kur në nali policia, Petriti s'kesh asë një dokument se kishë pregadi. Edhe unë po du me ndërhymi, po me ndërhymi kujdes që me garantu që i ka dokumenta. Kur për njerë për të folën asë një dokument. Aty pak ku me nu më s'ka ndodhë diqka, se me më prejkë për të folin ndikush. S'ndodhë. Në shpin, s'ka ndodhë. Mirë po këto kur pregatitën, ndodhën. E ke pas edhe presionin e kamerës, policisë, nuk atë kolegët u bëshin që s'pët njojin? A të drejtën shë me kolonel, si zakonisht apo jo? Jo, edhe aty e kam pregatit dhe fasit. Se dhe na, është numër i madhe i policve, nuk njimi shumë në mje vetit gjithë. Minë numërin një, mirë po shumë jo, e këta i kanë lypë dy pëllitë cëtë nuk umë njohin, edhe cëtë unë nuk i një, që kanë... Së keni kontakt? Kanë punë tjera, nuk kanë pas punë në restoret në cëllat unë e kumë qenë o dherësë. Edhe kështu që edhe ajo mundësie kanë eliminuet, e ta është para kamerës, me i thonë jam kolonela, ta me njerë ta kishin këtë që interpretuet, pse po ndërëm. Po... Po e lë kretën, djelë moshat e kretën shumë mirë. Kur ka ndodhë, edhe Petriti shumë serios, po aktorën shumë mirë, në djali juj. Po
Po mira, ai tash kur e kshir njerë në mënyrë objektive. Kam vetëm një xhirem që besoj do të jetë gjithmonë pjesë e juja e historisë tash. Kjo është ajo pjesa e këndshme. Pjesa e këndshme çdo herë. Policët kanë fjalë shumë të mëdha për ju, më thanë që keni qenë një person që keni qëndru afër, dhanë shumë mesazhe të mira dhe urime për juve. Po fillimisht unë edhe para thash nina i përmbushëm, se unë kom fillu e në policinë e Kosovës në vitin 2000, dhe me thonë atër unë jeshmi me generata, generata e 7. Edhe pse kom hin policisi fillestar, unë e kom pas një background, se dhe vitin 1990 kom përnuhe me titullin inspektore i lartë. Kështu që mi a fillu prap një periudhë cëllën e ke kalue. Mi a fillu prej zeros. Ka qenë pak ma i fështirë dhe aty koncepti atëherë ka qenë që policia me u formue prej ish pjestarve të policisë, kuftohat që kam background pastër, prej ushtarve të UQK-së, një numër t'yne që jenë selektu, edhe prej shëqisë civile apo prej qytetarve. Fillimisht ka qenë pak ma fështirë se është një kombinim që duhet me u trasu edhe me hecë në rrugë drejtë, mirë po pas një periudhe shumë shkurt ka qenë fort e mirë, kështu që e kum ni një obligim. Masi që kum qenë pak ma i më shumë, edhe kum pas përvoj, tak ma shumë ju përkushtue gjeneratave të reja, kështu që karriera ka fillu e si polis patrole, e prej aty e masënej me provime dhe testimet e ndryshme, ka fillu edhe avansimi. Kështu që prej policit patrolës në stacionin e tretë, ta shquët verjun në lagjën e në kodrën e trimave, në Vranjevës, e ku marë postin edhe është stacioni i parë i madhë me numër të policëve, i cili e ka kry tranzicionin Prishtinë, dhe unë e emnova komandant. Kështu që fillova me punu si i panvarun, edhe obligimi si stacion i panvarun në kuadrë të nëmikut atërë. Pas një periudhe të 3 vjeçare aty si komandant stacioni, u formon kushtet që me u avansu prapë edhe me provime, më rina deri të grada e majorit, edhe atër kalova me vlesh njësin e luftimit krimit të organizu. Edhe aty pa ta qëndru një periudhe matë shkurt, pas taj pa ta fillu si asistenti drejtorit për gjeshëm atër të policisë, një kohë gjatë, 12 vjeçare, ku më kalu si drejtori i qendrës operative dhe në fund me avancimin e fundit, se grada më e lartë në polici është kolonel, ku më kalu e edhe tash në komisionin për shfrytëzimin e përdorimit, shqyrtimin e përdorimit forcës, e prej aty jetë tash në shpi. Por më bëshën 20 vjetë të karierës, a kime ndu se që ka kime bo? Gjatë kohës, sajnë në penzion, a këne gjithë ndo një hobi, ose pasion, ose diqka të tilë, që me mbytë kushtimisht, po e them fojza, kohën? Taj hobi, hobi ka sa dush, se mas që kam shtepin me oborë, aty e jetoj, aty ka mjaftë më marrë atë oborët, edhe plëcimi kështë kanë me ma bo fëmija me mesa i një, pas e i kam 5 cëllë kur vinë aty një 3-4 orë, duhet me regullu shpinë, mas e të shkojnë. Për matutje nuk e di, edhe një 3-4 muje kom vendosë, një parimore me u qetsu pak, me marë vetën, me mendu, nuk e di, se mas jo me shëndet mirë, nuk besoj që edhe e bashkë, nuk marë dhe i rrugë tjetër. Besoj që mundë një akoma me punu pëse jo, për ndryshe shikusin të nga mjë tregu që zëtrio në studio është babaj i Blerina Akhlopo që rrugova një dizajnere shumë me sukseshme. Qysh e kemi Blerinën? Qa është të bo? Mirë, mirë ajo është në mentalisht ju nëru lokacionin e biznisit vetë dhe po ma frohër të shpija që në banë. Besoj që mundën e me indimu dhe Blerinës se fëmive tjerë në qëfar do punë të tjera gjatë kohës. Jo, ma ka afru një vend, mirë Blerina, po, tha me marrujt lokali natë, roje natës. Cëllat kanë qenë ofertë atjera që ti kanë bo fëmit, Petriti ose Blerta? Jo, Petriti është pak ma nëryshi, Petriti po thot veç gjithi vendet ka po do me i vizitue, se di ndosha që ju martue, po do me mjek pishpije një ditë për mujtë ditë. Pse pandemija e pa mundëson u thimin në këtë kohë?
Ja mar qelem, se nuk zgat kjo. Ma mermenja, gjitha dit po hapet ndoj kufi, dika e. Mirë pa ashtu si kam dëshirë, jo, me siguri, se është e ndëllë të dhe këtë. Se do të qofë, shpesojmë që ta kalon këtë periudhë sa ma shpejt, edhe të kesh jetë gjatë lumtur bashkë me familjen e juaj, me shumë befasia të këndshme, ne ju presim edhe i rav tjera, nëse keni ndonjë pasion që dëshironi të ndoni, në bashkë me shikusit e mëngjesit. Faleminderit për ftesën, kam një mesazh edhe dali qetë se organizata ka mri në disa pika shumë të larta të profesionalizmit, edhe është ndurë Shnosha, është si organizatë me besueshmëri shumë të madhe në vendin tonë, edhe besoj që i kam e vazhdu kështu, a unë e dalë si i përmbushëm, se i kom rri majat e mija, cëllat i kom sinue. Faleminderit. Faleminderit edhe juve që ndave këtë eksperiencë me neve, besoj që shihemi rreth tjetër. Faleminderit.